Rob në pjellë A kupton që jam të folur? Pjellë rob shti si që rob të bandit. Rri mirë thuje se O, o, rri bandit. mirë thuj se se je të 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 zgjat shumë. Rri mirë thuj, ka ç'di me të thonë. Sa as do sha, as do thonë asnjë fjalë. Po rri mirë. E ke e ke çu shumë bishtin. Shaj ne, shaj këte, shaj ne, shaj njerëz burgosën, shaj njerëz smur, shaj rri mirë sot. Rri mirë se gjashtë orë e kena Londër. Gjashtë orë. Njerëz këqija xhia, njerëz këqija, përfundimisht njerëz këqija xhia. Njerëz këqija. Ju popli, mos ju zonë drita artin shko shimi një kmash në të lej barbonash. Djali më kravat ishte i smu 21 vjeç pa Jo, bab, shoku, nuk e jetim. durojnë atë që bani Is- mundësia, nuk ka shans me duru, po unë se duroj as atë që bani banditi. Njësoj. Okej? As njënë, Unë isha mrena, më po gjan fare më xhia. as atë që bani Mojsia, as njënën se duroj. As njënën gjo. Po njëni e ka nisë, tjetri e ka maru, merren vesh në video se më ty unë po them që mos të hynë me sha njerëzit kur hynë me ba mirë, kur hynë me pështu një jetë njeriu. Kaq. Se aty bjen mrena. Për ma shumë, e di këta, unë s'kam sha ken, as nuk shaj ken. Unë s'shaj ken kur. Qa kanë këto në vedi e dim këta. E ka nis njani, e ka maru tjetri, kush e maru e dim këta me shamjet. Qa ka postu ai, qa ka postu kë, e dim këta. Unë po të them që ai, sot ka bë gabim se ne ishim me burrën e botës në krevat, ai të shohën në krati.